Faleminderit orkestrit tonë të mrekullueshëm Mega Group Albania. Radha tash i vjen një musafiri tjetër, shumë të veçantë. Radha i vjen femrave, sepse meshkujt kanë knu bota. Qysh më rënë bën të bim di për vitri, mos me thirë me Klaudin, me shëzni. Nuk i morë, kjo është do, nuk i morë me ta prish, po jo morë... molit do pas kjo. Nuk më zbëna e gorë. I morë me ta nresh, ku pro pish për vitri. Qysh bo ditë i ri pa pish, më do. Sikur tavolina pa mish, e pa raki. E vërtet është. Po. Për hajë vitri. Do të kite, bro. Faleminderit shumë. A kini mesazh urimi për ata që e shohin këtë? Kam mesazhe të mira, pe shihni vllazni sa shpejt vjen viti i ri. Do të më kënosh të hongër të pije të gjumë mirë. Po vjen me motra vllazni. Po me motra me vllazni normal, po vjen mirë se këtë bilbylat e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, ku e kanë të i pas ke pru. Po dojtë e mes një ke thirr. Kajt janë. Se i ke dallu. Kajt. E din mirë. Na. Është që e pishin ta kom pru. Nuk të ka pak rasit, o vëlla, as tu, as kurrgjë. Po, merre, merre, çu, çu, ku do më Që thonë ta rahatej to sa hora. Qysh me ja, ja, ma, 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 letë të me vete, Eroli. Hajde, hajde. Pritish pak. Prish ma me motor, e, mo. Dore, me motor, se motor, motor e kam bukën. Me motor, ma, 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 ma. Ma ve, ma ve, ke bone, ja, ma, Ka dalë, ju vazhdoni, kënoshi o vllaznilla, kënoshi o bilbilat e Kosovës, unë e kryj punën teme, se nuk banë pa kënaqësi. Ku do me lonë? Lishë të orkestra, se po, edhe i rëmi. Pse të qëtu, pse të qëtu? Ja ko shëretën e vetë, o vllazën të zi, o vërnu, o bre. Po jo ka një vlok. Bere në izolir të angjisë. Kam ma të mirë të Kosovës, i paski të Shqipërisë, Maqedonisë, kënaqësi dhe respekt. E pse bre po me matar? E pse mos me më thirë, po më më dallu, qështu, duhet me di vllaznia që pëqojna mirë. E di që s'folëm me zveti, po Bili këtë ka që si publike, kur të kemë bre neja të mira, Ma bre, po që që sa herë vish, të ma ke prej, pishe ma prej të të Po që të punë e kam unë, të edhe e lypë, të punë të edhe e lypë, qëre, ma së rëdhe një, unë jam me Klaudi, motorin e kam shtill, shpatën e kam sfes, bënë djali mirë se të këpus për midis. Bani festa që shkruan. Do të kiti për me Klaudin. Po është ma i mirë, ja? Faleminderit shumë, rri gati, bani muhabet, paska motra, vëllezër, Ta në unë Mos ke pru me kënë si Po tavolina thotë, këmë shkinë gjithë pasha. Një dy komp Roma i pas ke pru. A shka i marrë sa hëra? Po. Roma të parat. Po vallahi kam bylykin me vesh këta vi del me. Po a? Nasi dhe respekt, unë jam në që jo vazhdoni kënon që shiko këtë. Do të kite për Maklaudin, bravo. Nasi. A pendreshti që të desha ta thimi një këngëtore na? Unë po në kënena jo vazhdoni. Po, po. Më fani për pengesën. Që qështu po? Radha i vjen, thashë më herët një këngëtare që të mrekullueshme, me neve sonte me duartrokitje është Bardha Arifaj e ftoj me duartrokitje ndo.